Robert Staka është vënë në prangat e policisë së Shkodrës, pasi ka dhunuar babain e tij, i cili ishte i paisur me urdhër mbrojtje ndaj tij. Policia bën me dije se në një ambient të marrë me qira, të përshtatur me kompjuter dhe pajisje të tjera elektronike, ai përdorte llogari që kishte në Facebook dhe në web, të cilat i keq përdorte për të fyer dhe për të shpifur pushteta së ndryshëm. Në vijim të veprimeve procedurale për rastin, shërbimet e policisë kryen kontrollën në banesën e Stakës, ku gjetën një imitim të armës së zjarrit. Forcat e policisë kanë sekuestruar armën imituese të zjarrit, dy kompjuter, dy celular dhe pajisje të tjera elektronike. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër. Shtetasi Robert Staka ka disa vepra penale, me të cilat pritet të përballet, duke nisur nga kanosja, dhuna në familje, fyerja, shpifja, ndërhyrje të padrejta në jetën private, prodhimi dhe mbajtja pa leje armëve të gjuetisë dhe sportive, si dhe veprime në kundërshtim me vendimin e gjykatës.